Pas basketbolit, një tjetër sport bën një hap drejt bashkimit të Shqipërisë dhe Kosovës dhe bëhet fjalë për sportin e ping-pongut. Ditën e pavarësisë së Shqipërisë në 28 nëntor, është nënshkruar marrëveshje bashkëpunimit mes Federatës Shqiptare të Ping-pongut dhe asaj të Kosovës në një ceremoni që u zhvillua në qytetin e Durrësit. Në shkrimin kësaj marrëveshje u bën nga presidentët e të dy federatave Arben Meçaj dhe Jeton Beqiri në praninë të sekretarëve të përgjithshëm të këtyre dy institucioneve. Po kështu i pranishëm ishte edhe presidenti i Komitetit Olimpik Shqiptar Viron Bezhani. Drejtuesit më të lartë të Federatës Shqiptare dhe asaj të Kosovës në ping-pongu deklaruan se kjo marrëveshje është diçka shumë pozitive, që do të shërbejë në përmirësimin dhe masivizimin e këtij sporti në të dy vendet. Kjo është një ndër marrëveshjet e para të arritura gjatë tyre viteve të tradicionit. Është një marrëveshje shumë kumtim plot që na çon përpara drejt zhvillimit të ping-pongut nëpërmjet dy shteteve tona dhe për ecjen më përpara të dy federatave tonë. Po është një gjë shumë pozitive për sportin tonë, si për Shqipërinë, ashtu edhe për Kosovën. Një bashkëpunim me Federatën Botërore të Ping-pongut, me Federatën Evropiane, do të thotë një zhvillim. Kjo marrëveshje do e mos do e përkro dhe do na mundsoj ne që të aplikojmë mandatin e organizimit të sportit të ping-pongut në territoret tona dhe bashkarisht kjo marrëveshje parashef non pika bazë për të ngritur cilësin, masovizimin dhe të ofrojmë rinis tonë një perspektiv që të merren me sportin e ping-pongut.